Gasolina, a que manda las divinas. Gasolina de verdad. Adoleshenca ka qenë periudha më e bukur. 5000 lekë ishin pak. 10.000 lekë ishin shumë, e thoshte 7.000 lekë mami na merret i kesh. Po e pa ka të shprehjen e Teresës? Po. Entre ser y no ser. Yo Jo, soy sorry. Teresa. I thoja babit, mle orar në 6 mëngjesit, thoshte babi, pse më bab, ç'do të bën 6 mëngjesit? Shikja rebelde. Kapja flokët bish që kam tani, edhe baluket i fryja këtu. Kam qetur kokën nga mrapa, jo. Fal. Lea. Jo. E me sutjena push up tu e. I ke shtri flokët me hek, po, edhe unë, për zotin. Unë e di që ke dalë shumë e bukur se nuk të shikoj dot, jam me zero frizbi. Dhe ishim në plazh dhe ishim në plazh me shumë pak lek. Oh, he said Faleminderit. Oh, it means thank you. Tenemos a esta esquina, aquí mandan las divinas. Si me lek, si pa lek. Kjo njëjtë. Na nuk mendoni edhe ju që ne kemi vdekur që në 2012 dhe ky është ferri në cilin po jetojmë?